Ushtria izraelite njoftoi të martën e mbrëmjes se kreu një sulm në Beirut me objektiv një komandant të Hezbollahut që mendohet se është përgjegjës për sulmin me raketa që vrau 12 fëmijë dhe adoleshent që luani në një fush futbolli gjatë fundjavës në lartësitë e Golanit. U dëgjua një shpërthim i fortë dhe një shtollung tymi u pa të ngrihej mbi periferitë jugore të Beirutit, një bastioni militantëve të Hezbollahut të financuar nga Irani. Një zyrtar i Hezbollahut tha se disa ndërtesa u dëmtuan dhe autoritetet konfirmuan se dy persona mbetën të vrarë. Pak orë më vonë, Shtetet e Bashkuara kryer një sulm vetëmbrojtës në Irak, tha një zyrtar amerikan për agjencinë e lajmeve Reuters, ndërsa tensionet po rriten shumë në lindjen e mesme. Raportet e medjave në lindjen e mesme identifikuan komandantin e Hezbollahut me emrin Fuad Shukri. Ky i fundit besohej se ishte këshilltari ushtarak i udhëheqësit të Hezbollahut, Hasan Nasrallah, dhe ka qenë prej kohësh aktiv në këtë organizatë të konsideruar terroriste nga SBA. Ai ishte kreu i dhomës operacionale të grupit militant. Shtetet e Bashkuara e kishin shtuar emrin e tij në listën e sanksioneve në 2015-ën dhe ai kërkohej për rolin e tij të dyshuar në bombardimin e 1983-shit të kazermave të marinësave amerikan në Beirut. Zyrtari i Hezbollahut kishte një shpërblim prej 5 milion dollarësh për kokën e tij. Agjencia Shtetërore Libaneze e Lajmeve tha se sulmi izraelit kishte goditur zonën pranë Këshillit Shura të Hezbollahut në lagjen Haret Reik të kryeqytetit. Izraeli dhe SBA fajsuan Hezbollahun për sulmin e të shtunës në fshatin Druzhe në Majdal Shams, në lartësitë e Golanit të pushtuara nga Izraeli, megjithse Hezbollahu e mohoi përgjegjësinë. Në një deklaratë më herët për mediat, ushtria izraelite tha se kishte kryer një sulm në Beirut mbi komandantin përgjegjës për vrasjen e fëmijëve në Majdal Shams dhe vrasjen e një numri civilësh të tjerë izraelit.